Gjatë operacionit të 4 muajve më parë në Frankull të Fierit, ku zbuluan një laborator kokaine, ka pasur të shëna marmë zjarë në drejtim të punojnësve të policisë. Burime bëjnë me dije se agentët civil janë zbuluar nga grupi kriminal, ku bënte pjesë i shkryetari i komunës Viktor Cervanaku, vëllai dhe djali i tij. Në këtë rrethana, për shkak të rrezikut të jetës së efektiveve në operacionin, janë angazhuar forca speciale, duke arrestuar disa persona. Në të njëjtën ditë, kimisti kolumbian Zamir Rodriguez ka arritur të arrotiset nga fshati, teksa një patrull rrugore ka tentuar të ndalojë në lushnje. Ai nuk i është bindur thirrjes së patrullës, duke marrë drejtimin për në Durrës dhe më vonë është sinjalizuar në Vorë për herë të fundit. Në këtë zonë ai është futur nëpër rrugë rurale dhe të pëlzuara, duke shpëtuar përfundimisht nga prangët e policisë. Ndërkaq, prokuria e posaçme ka nisur letër porosi në Maltëzi, nga ku edhe nisën hetimet në koordinim me DEA-n amerikane. Deri më tani, ky shtet nuk ka kthyer përgjigje për autoritetet shqiptare. Gjatë operacionit u sekuestruan mbi 485 kg kokainë ardhur nga Kolumbia me spleut kimik për bimët.